shqiptar. Ju thatë pak më parë se akt akuza nda jush bazohet në falsifikime nga njerës të marë pengë për krimet e tyre. Cilat janë faktet kompromentuese që ju keni për këta punonjës të drejtësisë? Me dhjetra, a nuk është falsifikim? A nuk është falsifikim të shpresë se familia Begeja pretendon se është pronë e tij klubi Partizani në një kohë kur klubi Partizani me dokumenta zyrtare kadastrale të vitit 35, 39, 41, 46 me dekrete mbretërore të vitit 1921-22 rezulton në mënyrë të pakundërshtueshme pronë e familjes Begeja dhe 5 familjeve të tjera. A nuk është falsifikim madhor të shkruash se destinacionin e klubit e sportklubit e klubit shumë sport e ndryshoi kryetari KRRT-s Sali Berisha, që s'ka qenë kur kryetar KRRT-e, po duhet atyre që nuk është dokument zyrtar, kjo më falni, nuk ka lapsus e në dokument zyrtar, është dokument zyrtar që shkon në përputhje me të gjithë faqen. A nuk është mashtrim zyrtar të shkruar, a nuk është falsifikim të shkruash se procesi privatizimit u nis nga Sali Berisha në një kohë kur procesi privatizimit u nis nga qeveria Fatos Nanos? A nuk është mega falsifikim të pretendosh se Sali Berisha miratoi ligje dhe vendime për të shpejtuar procesin e privatizimit dhe lehtësuar atë? Turp, se ekziston asnjë vendim nominativ, asnjë ligjë, dhe nga ato përfituan 510.000 shqiptar. A nuk është falsifikim kur thua se ligji, se vendimin për përdorimin e letrave dhe vlerë e bëri për të favorizuar të dhëndrin, në një kohë kur vendimi doli një muaj mbrapa, pasi dhëndri kishte paguar ai si person 98% të detyrimeve dhe i kishte edhe përfitoi nga i vendim 62 euro. A nuk është falsifikim të përdorish si argument se këtë vendim pas 9 muajsh Berisha e hoqi e nxori nga përdorimi? Mashtrim publik. Berisha anulloi nenin që lejonte përdorimin e letrave me vlerë në ankand, por nuk preku nenin që lejonte pronar të parablejnë pronat e tyre, objektet e pronave të tyre me bono privatizimi. A kam mashtrim më të madh, falsifikim më të madh të thuash që jam arber maltezi i cilis për cilis ka asnjë dëshmim i tokë se u fut me durën në xhepa dhe doli me 5 milion duke fshehur 350 kontrata të shitjeve në themel të ndërtimit, duke fshehur kontratat e lidhura tek noterit, regjistruara në regjistrin e noterit, marrveshjet e blerjes përveç tokës së tij 2250 metra tokë të tjera, duke fshehur faktin se huaja e marrë nga kompania, është hua që shlyhet nga gjithë, që u zbritet të gjithë ortakve,
Pra, duke fshehur, duke mashtruar, i pagova ja marrë për maltezi, thot vendimet e avoketrit, po nuk thot se i rimbursoj me vonë vajzën e Sali Berishës, ato. Po po të rrim në zinxhirin e mashtrimeve të tyre, falsifikimeve të tyre, ato nuk kanë fund. Unë nuk mund ta quaj kur piramidë mashtrimi, po të mos ishte ky zinxhir i pafund i tyre. A e dini ju? Aty ka vetëm një të vërtetë. Cila është e vërteta? E vërteta është se kjo qeveri, ajo qeveri, punoj me përkushtimin më të madh për zbatimin e programit saj. Dhe në faqe 102 më citojnë nga pozicion armiqësor se unë kisha deklaruar mbledhje qeverisë dhe thonë se kjo qeveri ishte vendosur të kthente pronat pronarve. Po, të dashur pronar dhe pronare, kemi bërë gjithçka që të merrni pronat tuaja dhe kërkesë për ata që nuk i morën dot, por u garantoj se mandati tjetër, si që përfunduam mbi 90% të procesit, do t'i jep të përgjigje 10% dhe Edi Rama s'do mund kur të grabiste, të plaçkiste pronat tuaja, si që po bënë në GP, si që po bënë të rapi treshin duke ja dhanë vlaut të vetë. Ardit Hoxha, Euronews. Besoj me autorizimin tuaj,